Сис одного моменту ефілой мені інтервіз, сепсе канте в туані профіль мяфт інтересант, а йо ж зоня е шум професіонове, е шум позитаве të ndryshme, до на трегой шум чка, сепсе на чандер е ко едукімін музикор. Ме муа сад на студіо është Арта Хазіри. Përshëndetje, мирë se vjen moment. Përshëndetje, мирë se ju gjej, ju falim dërëj shumë për ftesën, dhe njëherit ju përgëzoj edhe për emisionin të uaj, na keni bërë tërpas ditën me shëndru para ekrane, duke ju përcjellur me mësafir se cili nga ata me vlera shumë të veçanta. Për shkëna si u arta t'ju kemi juve sot, sepse edhe rëfimi juaj është njofti veçantë. Falim dirët. Gjithë të se, ka në qendër edukimin muzikor, ata që i kanë brezat, ju nuk e meritoni vetëm urimin e të të marsit, ju realisht kualifikojnë edhe për 7 marsit. Realisht po. Urimin e të dyja. Shumë falim dirës. Tregon fillimisht si kaluaj për 7 mars. 7 marsi në gjimnazin ku më punoj, Zënel Hajdini, ka fillu me një befasi nga klasa ime realisht. Nuk i dua zakonisht dhuratat që nxënë se të shpenzojnë. Ata e kanë ditë këtë gjë shumë mirë. Po me një trofej kanë thurë disa fjallë që për mua tu kanë shumë peshe dhe vlerë. Dhe mua si kujdestare, ma kanë bë një befasi shumë mirë, ku normalisht jemi mbeta pa fjallë dhe emocionume, po njëherit kemi zhvillu edhe shumë aktivitete. Kjo javna ka shoqëru edhe me barazin gjinore, dhe kemi pas në shkollën tonë aktivitetin të rjavor që i kemi zhvillu bashkarisht me nxënësit dhe profesoreshat e profileve të ndryshme. Por sa i përket 7 marsit sikur kujtime, sepse u bën vite që je në pjesën edukimit muzikor, themi pjesë pandashme e shkollës, pavarësisht pse do t'i diskutojmë vazhdimsi edhe ato aktivitete tjera me të cilat ti nuk ndalesh asnjëherë, qoftë në nivelin komunal, qoftë në nivelin përfaqësues të vendit ton, cili është 7 marsi më i veçantë që e mban mend të njëherë? Mundem me thonë ndoshta para 17 vite, viti i parë kur un kam filluar arsimin si mësimdhënëse. Ka qenë ndoshta me një emocion pak më të veçantë, nga se ishte hera e parë si emocion unë që e shijoja festën e 7 marsit. Dhe atë vit ndoshta do ta veçoja edhe nga aktivitetet, po edhe nga nxënësit të cilët vinin dhe më uronin. Po, sigurisht, e besoj që ndoshta ajo pjesa e nostalgjisë dhe hera e parë është gjithmonë më e veçanta. Po 8 marsi sot si ishte? 8 marsi sot në shkollën tonë me një program pak ma festiv, normalisht kushtuar edhe kemi prekur disa figura artistike të cilat nga kam bukre në arë ndër vide dhe ne i shojmë si model, ne si dhe mos profesionin tonë që realisht e gëzojmë artin muzikor. Është ka një moment që ne është dashtë të reflektojmë për krejt ato gratë të cilat kanë qenë shemboj, model për neve, që gjatë rukëtimit të tyre kanë sakrifikuar dhe nuk janë dalur asë njëherë. Dhe ne sot kemi shënu disa aktivitete, kushtuar figurës së ma dhe në Zhmije Pagarusha. Dhe po ashtu kemi bërë edhe disa statistika të gjithë festivalet që zhvillohen në Kosovë, ku në statistika ka dalë që tani përshindja e gruas ka dominu dhe ato sot gëzojnë dhe me tonë festivale dhe janë drejtore të atyre festivaleve, ku realisht edhe mu më ka gëzu kjo fakt nga se sot ka shumë gratë cilat janë shumë të zonja dhe kanë arrit të jenë autore të festivaleve të ndryshme. Gjithsesi, një prej atyre pra grave të shumta, jeni edhe ju padyshim sepse po e përfaqësoni vendin tonë për vende të ndryshme, duke i fituar edhe vendet e para. Realisht një dëshirë e madhe për më smilon asnjëherë anash zërat e mirë, zërat rënqath, zërat potencial. Më ka shty edhe mua, si një profesoreshe artit muzikor, të mirëm jashtë mësimdhënies edhe me aktivitetet tjera. Tani i gëzoj dy festivale, është festivali Mullkuqet, i cili është festival mbarë kombëtar që i bashkon të gjithë talent nga trojës shqiptare, dhe po ashtu është edhe një festival tjetër, është International Rising Stars, është festival ku në vitin që e lam pas, kanë qenë 22 përfaqësime, 22 shtetet botës, të cilët kanë ardhë dhe kanë konkuruar në festivalin Rising Stars. Normalisht që jam shumë e lumtur që kom arrit me i kriju këto dy festivale, festivale këto që normalisht i kanë mungu, sidomos shtetit e Gjilanit, nga edhe unë e vi, dhe deri me tani po e ecëm shumë mirë, po e përfaqësojmë Kosovën edhe në për shumë festivale tjera të botës, dhe aty ku jemi prezent,
Po garojmë fort me nxënësat mirë, nxënësat talentum dhe po kthehemi me çmimet Grand Prix, vendet e para e kështu me radhë. Si ishte ai misioni i artës, u nuk kthehem pa vendin e parë. Po si ata Japan, ose të parë. Po na ashtu e synoj, domethënë objektivi jam është që o të parin, o jo, heq. Nga e dini, a na të regoni pra se shumicën e festivaleve i fitoni vendet e para. Si e dini, si e keni atë gjenjen, pa dyshim vetëbësimi është pjesës të cilit prej neve, por momenti ku shkon edhe garan në shumë shtetë, nuk e dini se qka të pret, janë të papriturat e ndryshme, rëthonat e tjera. Si e dini që jeni fitimtar? Është shumë e vërtet, se gara është shumë e egrë. Punojmë shumë fartë. Përgatisëm shumë fort, edhe vetëm jo vetëm në pjesën e vokalit, punojmë shumë edhe në paraqitjet skenike, në pjesën e koreografisë, gjitha këto, do me thonë, për një performancë, për me dalë me çmim Grand Prix, do të mi pas gjitha pika, do me thonë, njërë matë mirë të mëshme profesionale. Dhe me besane që kur jëmë shumë në festivalin, do me thonë, shtetet rivale kur më shohin, ma kanë ndoshta pak edhe atë frigën, me thonë, dhe ose atë drojen, kur na shohin që jemi prezant, se si kur e din që farë talenta unë e dërgaj. Edhe, realisht, e mira ime është që më punoj me fëmijët të cilët janë me të vërtit të talentum, që kanë një fuqit vokalit, që kanë një potencial zgjerum, nga se edhe këngë të cilët unë ja u përzgjedhi, du të jenë këngë me një ambitus, me një shtridje vokale, që me pretendu për me marë një qmim, do me thonë Grand Prix vend parë. Po, Arta, në momenti që shkoni për shembull në një gar, qoftë këtë vit, pas një kohë të caktuar, ndoshta bëhet themi një festival tradicional ku ka karakter garues, i ju ka rastisur që ti njëni themi ata garuesit e njëjtë prej vendeve të njëjta, thonë, edhe këta kampionat. Po, realisht festivalet internacionale na vetë tash jemi edhe një kemi një zinxhir bashkëpunimi, edhe një jemi gjithsesi për drejtorëve, me drejtore, do me thonë edhe të tjerë të cilët veprojnë në për shtetet të ndryshme. Dhe kur takohemi, realisht, po, është e vërtet që ma thojnë, pra pas skenës ma thojnë këta, do me thonë, është Kosova, këto është Arta, dhe si kur me një fjale din që qëfar nëzohan sa unë e dërgaj, dhe i humbi shpresën për çmimin e madh Grand Prix. Prej fillimit, po a japshë një efekt psikologjik, pastaj fillon pjesa e garës, a? Me gjitha to, jemi shumë shoqërues, dhe me thonë, të nkohën edhe bashkëpunojmë, shpërndajmë ide, fakt tashtë unë kam fitu edhe një ftesë, e cila është një ftesë për një organizatës matë madhe në botë, është organizata VAPA, e cila i ka të shtrira festivalet pëthuse në gjdo shtetë të botës. Dhe unë jam eftuar si antar jurie, president për Kosovën, por realisht edhe për Shqipërien, dhe me thonë krejtë në trojet shqipfullse. Në përmjet me, ata fëmi kanë mundësit, dhe me thonë, të marim pjesë në për festivalin ndërkëmtari, unë ju këmë bëthiri edhe talentve të cilët kanë gëzoj një vokal të shnush, që të cilët duhet të zotojnë këngë në mënyrën gjallë, interpretim gjallë, jo në playback, se gjitha festivalit internacionale janë këndim i gjallë, dhe i këmë bëthiri të gjitha, dhe me thonë, edhe komunave, ta është jam të punu edhe në pilot projekt që me vazhdu edhe në për komuna tjera, që me nëzirë të pak të mprej së cilës komun nga dy talent, që me i mujtë me i dërgu në për këto festivale, se dheri në fund vetë, unë e gjdo muaj, po thuj se do të kem një përfacim shtetëror, tani në muaj në mars, me 29 mars, jemi në Prokë, në Republikë të Çekijës, ku më gëzën fakti që do të napret edhe ambasadorja jone Kosovës atje, se vishë se ka marrë informacion dhe më ka kontaktu, ka më rabu edhe një pritje pak ma madhështore dhe të veçante dhe i di që jo vetëm unë, për edhe nëzënësit të cilët i ka me veti në delegacion edhe ata e kanë atë ngrotësin kur ka, dhe me thonë, ambasador tonë edhe që napresin. Sa po është vështirë me i menaxhu ata, themi ata fëmijë të moshave të ndryshme, kanë preferenca të ndryshme, shkoni dikon, do të është vështirë, themi prej Gjilanit në Prishtinë të vini në mënyrë kaq të organizuar, lere mos shkoni në destinacione më të largëta. Nuk është e lehtë, po vullneti dhe dëshira, të me thonë, e bën gjithë shka të mundër. Se më kujtohet një ras në Kiev të Ukrajinës, kur ka marë pjesë, të me thonë, festivalit internacionale, përveç që e kanë garën, e kanë edhe një ditë organizuar një eskurzion, ta themi, për me i po vendet e bukura që i gëzona i shtetë. Dhe më kujtohet kur kemi dalër me një qendër trektore ku ata na dërguan me vizitu, ishte shumë e madhe. Dhe mu mundesh me një konop të lidhe me krejnë zonësat e me, se kur hymë aty e po masën shumë madhe, edhe kisha frikë mos në një prej tyre,
po mund me mhu, po se diçka dhe kështu që e poshtë rrugës me një konop, edhe ashtu krejt bashkë kena vazhdu i kena vizitu qendrën. Pa dikush se doli prej jo, ati rrit. Po nëse kishë ke nevoj, na undalshëm edhe e pritshëm, se ndryshe do me thonë nuk isha e sigurt me mës me posë qatë idejnë e konopit. Me gjitha të kjellë kujtime tjera. E besoj një prej tyre është edhe aeroporti i Romës. Por realisht unë kur t'i postoj fotot edhe çmimet e munduna me zgjidh fotot më të mira, edhe kur kthehem punë, plot kolegë mi kam thonë orta sa miru kënaqe, po shetit edhe po i sheh vënat. Po jo në ato sfidat në vete, për shembull ka pas rast që në Rom, domethënë aeroplani vetë është ndru linja edhe na nuk e kemi dëgju. Shkon, do më thonë, nuk unë sekundi i matë që na e kemi nëzohë nuk unë të na i këdhin, është ai stresit të cilin na e dim nejtë se i kemi përbalu, po me gjitha ato, dhe me thonë, organizata a jonë ka marë pjesë në shtete që ndoshta dhe e kom pasë dhe atë guzimin me medalë, që është Minski Bielorusis, ku na kemi marë pjesë para 6 vite, dhe halo, asë Kosovë nuk e një shtetë, unë kom reziku me nëzohën sa të me shku, për pas kësaj mi qu dhe dy flamoj. Flamurin e Kosovës, po gjithmonë edhe Shqipërisë, marë me veti, se diqyshu im rritë matë flamurë, dhe kam dëshirë me pasë edhe ato me veti, në Minsk të Bielorusis, në Kaunas të Lituanijës, në gjitha këto festivali, dhe me thonë, me delegacione dhe me atë guzimin, vetë me shku të gara. Pra, këtë përfaqësoni, përfaqësoni me dy flamuj? Me dy flamuj. Ka një, themi, një preferencë ose diçka që thonë nxënësit, po e mbaj vetëm këtë flamur, jo po e mbaj vetëm këtë Shqipëris, apo asa ta nuk i ndojnë? Jam bërë një me ty. Realisht, i ndoj, se minimumin e nxënësve të cilët i marrë në përfaqësime, o janë 8-10 maksimumi, dhe mundohem, për shambull, unë kam në organizatën time edhe prej Maqedonisë. E kam talent për shambull për gostivarit, e zakonisht këtyre të luginës edhe të gostivarit, ja huja flamurin koqeze, dërsa nxënësat që janë prej Kosovës, e valojnë flamurin e Kosovës. Një rast kisha dash me cik që i kam qenë pak e irrituar nga një gare e Romës, kur shku më në atje, të dy flamujt me vete. Edhe, gjatë kohës që pugarojme dhe i mi dalë pak në background, e kemi po që ka pasë talent, garus nga Shqipëria dhe kanë, une nuk e kom po flamurin e Shqipërisë, ata kanë marë e kanë prezentu flamurin e Italijës. Edhe kur rasisht po isha të full Shqip, edhe ju ma afru, ju kom thonë, jeni Shqiptar? Po, tha, jemi të Shqipërisë, po, tha, jetojmë, ka ko që jetojmë në Italijë. Po, thash, flamurin, a e keni me vete? Thashtë, nuk po është flamur tjetër të Shqipërisë. Jo, tha, na ka me vendosur, tha, me flamur të Italijës të marim pjesë. E aty, me thonë drejten, mbeta pa fjallë. A dinë, si na Kosova, halo, dhe me thonë, vazhdoj me marë me veti flamurin e Shqipërisë, se i mirit me atë flamur, dhe ke pak e dhemshme pse fëmijët e asoj anë mësë me, pa më vazhësirë se jetoj në Itali, po si do qofë, nuk do të asë njerë me arru nga kemi ardhur. Sigurisht, Arta, duke e po kontributin të në shumë fusha, duke që imprejmë si mdënjes, tash në përfacimet të ndryshme, tash e sa ko, tash e sa viti realisht, për kemi pasë dhe asambleiste në kuvendin komunal, kështu që gjithë këto eksperienca bashk, nga të regoni si po e menagjën i kohën, cilës ma shumë po jep një prioritet? Normalisht që arsimit jep ma shumë prioritet, e si do mas edhe organizatës time, këtyre fëmijëve që gjithë dit po nabuin krenor. Por në asamblej ka qenë një eksperiencë shumë e mirë për mu, për 4 vite rasht, kom arritë në fushën kune një masë mirë, në Komitetin për Rini, Kulturë dhe Sport, gjatë kohës që unë isha asambleiste, e di që 28 rekomandime i kom shty për para dhe të cilat kanë kalu gjitha në kovendin komunal, dhe me thonë Drejturia Kulturës ka ecë shumë mirë për para, njëherit i kom prikë edhe temat që kanë të bëjmë arsim, ato dekurit në shta negative që janë në favorin e kështë të nëzënzëve, duke gjithë mund të ingrit zëshëm, për mi eliminu ato, po njëherit kam qenë edhe zë i fort i gruas, ku më vje mirë që kam inicu edhe një qmim që realisht Gjilani i ka qmimet për shambull nderi, të me thonë të herojve tonë, Agim Ramadani e Idris Sefiri, po ashtu, por ne, unë si këshiltare komunale, ku më arrit bashkë me kolegit e mija normalisht, me vendosë edhe qmimin nushet, është një qmim nderi një gruas, është një heroine jonja, të me thonë dëshmore tani më, Hanumsho Abdullahu, cila ka qenë një drejtore
fitore një shkollës ku fatkeqësisht e ka humb jetën, domethënë gjatë luftës si, domethënë si ushtare UÇK-s. Arta, po i shpojmë edhe disa fotografi, unë besoj që ke shumë kujtime me këto fotografi. Janë kujtime shumë mira, kujtime të cilat sër kur i shoh, normalisht më japin motiv, shtesë për me i vazhdu këto rezultate. Po. Është kjo një nga ato fotografi të cilat patjetër është një shtys e veçantë. Po, realisht është familia ime e cila më qëndron gjithmonë mbrapa. Është edhe bashkëshorti Valoni, i cili është i të njëjtit profesion dhe ne kuptohemi shumë mirë me njëri tjetrin për përgjegjësitë prindërore, nga se të dy të vim nga një fushë dhe ai është aktor me profesion dhe mirë kuptohemi shumë njëri me tjetrin, mundohemi me ndo obligimet sepse un jam edhe një nënë e dy fëmijëve. Është vajza ime Ilda, e cila ajo po e ndjek rrugën, rrugtimin tim muzikor, realisht është edhe një solo këngëtare dhe po ashtu edhe Aroni djali im, i cili domethënë më shumë po më duket se i ka ndjerë babit. Pas këndo, një pjesë me rrugtime. Mirë, është kjo një prej fotografive me një vajzë kështu nga grupi? Po, është ajo jo, ajo ishte vajza ime, Ilda. Ilda. Këto është kori i qytetit, i shkollës së muzikës, realisht. Çfarë emocione kanë fëmijët në momentin që e përjetojnë skenën për herë të parë? Se besoj duhet me pas edhe atë anën psikologjike të këshillimet e të qetësimit të tyre deri në momentin që i bind për me dalë në skenë, pavarësisht sa i dua muzikën. Edhe ne vetë kemi emocione, neve na ndodh çdo ditë. Është emocion, por ne duhet të punojmë paraprakisht me ata fëmijë edhe në atë anën psikologjike. Realisht unë tërkohës jam drejtoresh e dy festivaleve, po bile i kam kritika do shta matë mëdhaja dhe prej mikeve të mija, pi kolegëve të mi, pse arta nuk rrin, ashtu ullër, e ki bo punën dheri këtu, tashtë ullë dhe shiaje, unë asë një moment nuk muj me qëndru ullër, tërkos jam me fëmi pra pas kinës, tu marë me ta, tu mdu mi dhonat vetë besimin, tu i po, apo shkojnë këtë gjërat, qashtu që shi kemi planifiku, e normalisht, se të mësë kur këndohet live, është edhe një emocion shtesë, sepse festivalet playback janë më lehtë. Aty është një këndim, me thonë, i rrejshëm, dërsa festivali Rising Stars është festival live. Normalisht që duhet mi qëndru ofër, çdo talenti edhe mi adhonë, do shtatë atë fuqinë dhe atë fjallën që do me thonë, deri tash t'je kumë perfekt, tash vazhdo s'kina është për ty të bëje matë mirë nga ana jote. Arta, po e shojmë një foto familjare, se deri tash na e prezentove vajzën, djalin, bashkëshortin. Po. Kështu që kjo është një foto që i po, realisht rutine kemi çdo fund vetë, si familje, shkujme bujmë një set fotografik, dhe edhe këtë vetë e kemi realizu këtë set, normal që familja është në bëgjitha shajtë për mua dhe po e them, jam shumë falimderuese për krejtë, për krojen që ma ka ndonë edhe prindrit, po ashtu edhe familja ime, motrat e mija që zyrosin t'ja uroj edhe atyre festën dhe në nësime cila me qëndran gjithmonë ofër, po në bëgjitha edhe burri bashkëshorti e Mbalone që me mërkuptan shumë. Edhe gjatë kohës të studimeve keni bashkëtuar bashkë. Kështu pra, prej themi, prej shumë kohësh jeni bashkë edhe mirë kuptoni njëri tjetrën. Realisht me Valonin jemi njoftë në Maqedoni, atje kemi studiu dytë në të njëjtën fushë dhe i kemi pas disa lëndë që kemi mbajtë edhe bashkë, aty do me thonë kanë qenë ato, po. Finesat e para të dashurisë dhe po, në vitin e 4-të kemi bashkëjetu, mëj me thonë që kanë qenë kumat mira, për neve dhe i kujtojmë shumë nostalgji. Pa obligime prindërore. Pa obligime prindërore është e vërtet, por realisht e ka plëcu shumë. Pa dyshim, sidomos tash që ishe duke u rritë çdo ditë dhe duke e marrë atë formime në theme edhe këtë pjesën e talenteve ishe çdo ditë. Si është një ditë e zakonshme e artës? Bashkë me familjen, ose si është një ditë ideale, ta bëjmë këtë dallime. Nështë ta me thonë ideale, së kisha thonë se asë një herë nuk e kam një ditë ideale, se e kam dhe me thonë gjithë ditën, kështu me dinamik, zakonisht unë e zgjum shumë herët, e filloj në ora 7 mëngjesit, praktikoj edhe fitness pak për shëndetin tonë, më kujdes pak ma shumë një orja kushtoj vetës, pas taj dhe me thonë tërë koha është dhe me thonë për mu, e zonën të përnu për projektet mija, për përgaditjën e nëzënzave, programet e nëzënzve, me simdhonja dhe kjo që në ma merë një pjesë të kohës,
po ashtu edhe pjesa e familjes, se pavarësisht këtu, fëmijëve në tavolinë do të servosh një drekë dhe një dark. Dhe më thonë, në mëngjes mundona me i bo dy, atë dhe mëngjesin edhe njëtën kohë dhe darkën. Dhe më thonë, gruaja, më them, për atë dhe më thonë, gruaja është shembull dhe në të gjitha pozicionet ku është e vendosur e cila u theq, dhe më thonë, gjitha profilet ashtë më gëzon fakti që edhe në biznes e ka fillu një numër i madh i biznesmenve që kanë fillu gruan të shohin në autoritetin e drejtoreshës ose në autoritetin e menagjerës së mirë, sepse për unë mendoj që për faktin që linë dhe edukam fëmi, ti e mësu me punu me një farë presioni dhe të rritët aja ndërgjithsimi ndërvete, dhe unë mendoj që gjitha gratë kanë dhe një shembull më të mirë, qysh kanë arrit, do me thonë, me realizu punën e tyre me suksese, qysh kanë arrit më konë shembull, qysh kanë arrit, do me thonë, më konë të pa korruptuara, nga se është sinceriteti i tyre dhe forca dhe sakrifica që ato tërkohës se kanë për para vetës dhe bëgjeta këtyre prapja dalin. Arta, kur jemi ende tek familja, e kishte imaginu Valoni që do të vinin këto ditët dinamike tuat, që nga një ndoshta edhe familjen, ose orarin, ose kohën e ndarë për familje është më e vogël, për shkak këtyre obligimeve të shumë ta që i ke? Realisht, që të kisha dosh me ndarë, diçka ndoshta pak ma interesante, për mu u konë një pasivitet vish koha e pandemijës. Dhe në atë kohë, kur gjithë shka u bloku, kishën vish një orë livizje, Valoni më thështë, o, zotë, tha, erë një moment, ku më në fond, pak pushim për ty. Unë apet, nuk mujta me pushu. Se? Që ka buna e realizova Rising Online. 36 shtetet botës, këmë arrit me platformë online, edhe këmë shënu festivalin Rising Stars Online. Me të gjithë ata talent, këmë punu për me Skype-it, dhe me thonë ata, të gjithë i aktivizova, dhe me thonë, bëshim video se cilin e shtëpia tyre me karaoke, po, a disa ju më di mirë, se dhe me thonë, ka ndiku shumë mirë në anën psikologjike të se cilit fëmi, dhe sigurisht që edhe ndoshta mbi kulmin e çdo familje, sepse nuk ka gjë më të mirë, kur mbranda një shtëpie dëgjon tinguj muzikor. Është një harmoni në vete. Dhe me thonë, unë edhe në kohën e pandemisë, kur ndoshta e pata një moment pak me pushu, nuk mën, arta nuk mën. Po bikin dhe gjëndë lira për artën? Me tanë të drejtën në kove të fundit, tani që 2 muaj, sepse kam u dhejqe dhe një biznes prestigjios në Gjilan, ku normalisht ndihem shumë e privilegjuar për kohën që e kam u dhejqur, sepse me të vërtit kemi arrit me të regu një rezultat shumë mirë, dhe normalisht jam shumë falemderuse për besimin që ma kanë dhonë, por tani që 2 muaj, dhe me thonë jam shkëputur, nga i biznes, dhe tani vikendeve po mundohem pak më shumë tja kushtoj familjeve, si dhe mës të djelen, mundohem e marë ko, dhe më thonë, ja, e djela është e kërkesave të fëmijeve të me. Qka ata dëshirojnë? Po mirë, sot të të marë, si është një ditë pune, ka qenë një ditë intenzive për juve, e kujtën cili ka qenë të të marë, si më i veçantë, kur ke pasë ko mas shumë të? Nuk po më kujto. Do shta këj këti viti. Kë e premte që lidhët. Kë e premte, sepse mas këti emisioni, me ndaj me shku në shtëpi, dhe mës me vazhdu një fest të til nga të tjerat që i keshëm. E ka pas arta për gjatë viteve një grua model, që do të ndishte karjerën e saj, temi shembullin e saj, rrugëtimin e saj, qoftë në një aspekt profesional, apo në aspektit e ndryshme jetësore? Po, me thënë të drejtën, me pëlqen shumë Grita Duma. Me pëlqen shumë si një figur e cila është jashtëzakonisht për mua me vlera. Mirë, flasim pak edhe për të të marësi në vendin tonë. Si është arta, nga cili këndë vështrim, sepse keni pasur kontakte edhe me gratë tjera, edhe e dini shumë mirë edhe të komuniteti juaj, edhe të qyteti juaj. Si është gjendjen edhe në Gjilan, edhe në Kosovë përgjithsisht? Realisht, këtë vit në Gjilan ka qeni përmbushur një kalendari aktiviteteve një avur, po në mendoj që gjdo dit të vitit do të ketë, do me thonë, thirje dhe zëra që duhet t'i flasin të drejtës e gruas, jo vetëm kjo javë, do me thonë, e Barazis Gjinore dhe të të marsi. Të në tekni, në përgjithsi, zakonisht festohet, në të këndërtën është një protest ku normalisht që duhet ne të luftojmë për drejta tona,
dhe me thonë gjatë viteve e dekodave që nështa nuk e kemi poslit për bolle me ato padrejtësit që na u kam bë, por me ndojtë që se cila grua duhet të jetë një shembull dhe ajo realisht më së miri bën kur e ngrit zërin e vetë për ato se çka është. Do me thonë, nuk kam, unë shpeshherë edhe nxënësve në shkollë mundohem t'ju flas për të drejtat e tyre dhe mundohem t'jem një shembull ndoshta edhe për ato, duke më parë mu dhe mundohem shpeshherë edhe disa shembujt edhe nga jeta ime t'ja interpretoj që thjesht të gjeni inspirim dhe të vazhdojnë, do me thonë, karjerën e tyre, sepse mendoj që gruaja duhet t'i gëzoj këto të drejta. Arta, ishte shumë kënaqësi të kisha sot në moment, aq më tepër të shpalosësh rrëfimin tënd, edhe personal edhe profesional, edhe të jetë ky një shembull themi për gjitha ato grua, të gjitha ato të reja, të cilat janë në prag të karrierës, vendimeve të ndryshme, që ta kenë edhe një model tjetër shtesë që me shumë profesione arrihet edhe një jetë e suksesshme familjare. Ju falenderoj shumë nga zemra që më keni përzgjedhur mua sot më kon, sidomos në këtë ditë të veçantë të shënuar të jem unë pjesë e emisionit tuaj, uroj krejt ato fjalë të cilat i potencove ti marrin si model gjitha ato që na ndjekën. Faleminderit. Faleminderit. Të dashur televizor